Partia Demokratike në një deklarat për shtyp ka deklaruar mbështetjen kundrejt biznesit të vogël. Anëtari kryesisë të Partisë Demokratike, Bravaldi Gjafka, u shpreh se biznesi i vogël është më i prekur nga kjo situatë, pasi nuk ka marrë asnjë ndihmë nga qeveria. Biznesi i vogël, edhe pse ka qëndruar mbi 6 javë i mbyllur në kohën e karantinës, ka marrë dhuratën e radhës nga qeveria. Faturat e energjisë elektrike, a forfe, të cilat është i detyruar të paguaj bazuar në të njëjtin periud të vitit të kaluar, kur nuk ishte virus në qarkullim dhe puna ishte normalisht, nëse mund ta përdorim këtë fjalë. Nuk mjafton fakti që bizneset duhet të përballen me pagesën e qiras, për të cilën as që patën ndonjë ndihmë ekonomike, por tani kostove të shtuara ju rëndohet edhe fatura e fryrë e oshe. Nëse kudo në botë, vëmendja e qeverive ishte në ndihmë të kësaj kategorie për të mbajtur ekonominë në lëvizje, në Shqipëri situata reflekton eksaktësisht qeverinë që kemi. Kjo qeveri, në kohë sëmundje, kërkon të shkelë akoma dhe më tepër mbikurizin e qytetarëve. Anëtari kryesisë Bravaldi Gjafka ka mbyllur deklaratën duke ftuar të gjitha bizneset të bëhen bashkë dhe të ngrenë zërin për padrejtësitë që janë bërë kundrejt tyre. Që bizneset të marrin frymë lirisht, kjo qeveri duhet larguar me vot një ore më parë, mundësisht që nesër. Partia Demokratike e Degës Korçë fton të gjitha bizneset të bëhemi bashkë, në një front të vetëm, për të larguar këtë qeveri që erdhi me vota të vjedhura dhe po largohet duke vjedhur punën dhe mundin e bizneseve.